E në gjema së më vapërshu i qëfar lezet, ja? 12 natës, 1 natës, dhe në frikë e shpak më të dale dhe një qenë, ajo ma mirë, ta kujtonë në vdekjen, pak se mund të vdesish, të dhije që ka më ndodhe. E në aty vesh më, i dorëzohesh Allahu Gjelle Gjelalu të truje, që deri në fund bësh një dua, e në pak, ta me ndojsh vdekjen disa minuta. Ama kur dali shpi aty, pa, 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 le të bi një kofer me pare, jo, be, kotë. Se të kalajt Allahu Teala me atë bereqet me atë nur. Se ni, je para njerëzve shumë të shenjtë. Bereqeti aty ne reflekton. E dyta, varri, vdekja, i kujtojsh, halis bohesh një musliman si tuaj. Ma pa në kam së në shkojsha, frekesha, hipsha në taksi, hipsha. Se problem. Në tabi Istanbul, qyteti madh, del njën një thejk nisen. Problem. Ama kam fjallën gjerë sa ishim në Vareza, ishte ndjenë shumë e mirë, shumë e pasë. Mirë. Hoxhallarët që dalin pa i bot të sbajtë si imam për shemë, ose në gjamia, shumë afer mund vje vakti mos shojmë të spine për gjamia, gjema. E kjo është amanet, ne dhe erujmë. Ja dhe erujmë, ja ne dhe japim logari. Flasim për dinin e Allahut qajmë der. Tash kom elhamdulillah shumë vlezat që më kuptojnë. Nga jo ditë ku se më kuptojt askush. Ama që këshu ndihmonë Allahu, kur e ndjekish rrugën e evlijave. Rrugën e evlijave kur e ndjek edhe një qenë hynë në gjennet gjemat këtë mos e arruin. Për qatë, jetën private, do shta kemi shumë gabime gjemat. Si Mahmud Efendia, tash me thonë mund bojme në unë e dritë që këtu më kapë një vetime në më lem vendë. Si a i s'ka shanta të bëhet askush. I thot Mahmud, e a këndi, son të e kampani andër, ama sën të tregoj. Sën të tregoj. Vesh kam një kërkes për i teje. T'lutem të më pranojsh si vla në ahiret. Mosëm lash, mosëm harrysh. Ta lebes vet 11 vjeqar që këtë jathër. Mo, pale qëfar andre ka pa. I sharetet. Abdulhamiti, kret ka qenë shu i më rolur. Nga përdjetësia e madhe që e ka marrë. Dhe çdo herë është që cume në mas që ma. Dhe tregon historiani, Kadir Mësërolli, mbyll të sytë dhe kërkoj të ndihmë, ja Resul Allah ndihmëm se unë sënde e mbaj këtë barë. Inshallah e kuptum këtë meselë. E në kjo një meselë shumë e holë që ma. Me ne i bëna Bilvehabin të dush. E në Abdul Hamidin, si kur të adush, e në Musën a.s. e në Faraonin, nuk shkojnë, vallaj nuk shkojnë. Muhammed ibn Abdul Wahhab, si pas historisë Osmane, njifet si rebeli më i madh, që i ka shpal qafir gjithë sultanët, dhe gjithë që janë bindë sultanit. Me pretekst, se ato ndërtojnë tyrbe, ndërtojnë vareza, dhe i adhurojnë varezat, hasha ave kella. Nuk është e vërtet. Tash edhe një bomb vjen. Perëndori Osmani pas ka bo gabim që ja kanë dërtu varin e Ebu Ejubel Ensarit radiallahu anhu, fe subhanallah. Si t'ja lane qafirve atë vend, ha? Apo mos dalohet nga një autostrad vari e Ejubel Ensarit. Pali shka dhe bojshte mos ishë bo tyrbe aty. Po duhet dalohet aty a i vend. Nejse. Evliat e vjetër shkojsh në Stambol, plot ka. Fati Sultan Mehmedi shkojsh vorin tyrben t'ja vizitojsh. Ka një kontradikt, nuk shkon. E sidomos duke qenë hoq të gënjesh dhe t'afshehish të vërtetën, kjo është cilësia munafikme. Martohet me vajzën e kryetarit të atërshëm, emirit të Arabisë Saudite. Pastaj, nipi ose gjali vetë, nipi me sa duket bëhet kryetar i Arabisë dhe vazhdon këtë frymën
e Muhammed ibn Abdul Wahhabi që prej atër Osmanlit ja kanë gjithë këtë galap, Wahhabi. Dhe Wahhabi a përmendet në Turqi dhe në Osmanli, me njerë Zotin Arut. Dijet se është fitne. E Mehmet Ali Pasha ka luftu kundër këtyne rebelve. Arab kanë qenë kryesisht nga Nejdi. Mirë, ene këtë e kuptum. Me Allahu kjo nuk len. Me thanë, Allahu ka dorë, ama nuk është si dora jonë. Kjo gabim, bie ndesh me këta jetë. Ka dorë, nuk o si dora jonë. Po ne dora jeme me duar tuja, së janë të njëta, unë si fmi i kom gërvishe këtu durët, kitë leqe i kom, apo? Nuk në gjajnë durët tona me njëna qëtërën. Atër themi e në Allahu hasha, jo, pi që këti ajeti, së në themi se Allahu ka dorë. Sa me paramendua dorën e madhe, dorën e madhe, dorën e madhe, prap diku kemi një farë lojnë gjeshëmëri. Pse? Dorë. Si për shembull, dorë e madhës me dorën tonë, është e njëtë? Jo. Ama ka një gjeshëmëri? Ka. E në ajo zë vend hapsir, e në dora jo në zë vend hapsir. Inshallah këtë ta kemi qarë. Kjo shumë më rëndësishme. Lej se kemi thlihi shej unë, për qasë mund të themi edhe naltë është Allah. Se qjeli o naltë, qjeli o kryes, o është kryes. Zogu është naltë, a është kryes, o është kryes. Me thanë edhe Allah është naltë, ama nuk o si në naltë. Po si u bo kjo? Hem naltë, nuk o si në naltë. Është ni ajë Allah, shërikive në dhiri. Shërik, ortak, shërik. Shirk që i themi, apo, ortak, s'ka, nadhir, i ngjajshëm me atë, s'ka, me kandan, mune zehdir, është i lartë madhëruar nga pozita, nga meqani, vend, që atej naltë poshë këtu, në gjami, gjdo kund, edhe këtë se ne themi gjdo kund, se edhe gjdo kund ja hynë në meqan, apo në vend, gjdo kund, o dynjaja, hip derin han, ta shojsh sa dynjaja, një ka qitë. Apo gjdo kundë, si dhe jetë aty? Ma për në këtë dynja ka vendet pista, si tualetet, cent. Po naltë, po asë naltë, se edhe naltë jo vendë. Andaj, çka banë Abdul Hamidi, tash edhe një bombë vjen, e shtyp, e boton, e riboton, fakt, librin e Ömer Nesefiut, është liber i akides, liber i besimit. Unë atë në medrese e kam pas në plan program. Ömer Nesefi është Maturidi Hanefi. Dhe ka dhan urdhër sultani në çdo medrese, në çdo shtet, në çdo qytet, në çdo fshat, në çdo xhami. Hoxha dja lezoj xhematit atë liber për akide, se aty flitet se halifja mund të jetë edhe në një fis tjetër, jo vetëm nga Kureshi. Atë ka deshtu a mësoj e gjemat dhe muslimanve mbarë botën Abdul Hamidi. Dhe ka shpërnda këtë liber, pa pare, falas. E gjemat mund të mbesoni lirëshëm, unë për ta kry hoxhallëk, unë u deshtë ta lezoj atë liber. Dhe kam obligim t'i besoj teksteve që kalon të në atë liber. Unë nuk e lezova kitabu të uhidin e Muhammed ibn Abdul Wahhabit për akide dhe të viktu në të toftë të flasë për akide. Unë atë që e lezova që atë e besoj, elhamdulillah. Andaj gjemat, inshallah ma dini përnder që këtë realitet që va kalzova, do shta mund të hupit e shumë në epigematit. Kërë i avën qëtë mund të besim 5-6 veta. Në dule në hoxha dervish mund të thujni, halal e keni, mund të thujni ashtu. Ama, unë jam hanefi, unë jam maturidi.